E nisi me gazetën Panorama, cilët janë titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Gara për dursin me diu eduka, cara fitues, Sako ka profil të ullët publik. Zjedhjet, partite vogla opozitare janë angazhuar në mbështetjet të fitore së kandidatit të koalicionit bashk fitojnë për bashkin e dursit, Igli Cara. Kreu Republikan Fatmir Mediu bën me dije se dursi ka nevoj për ndryshim dhe se Cara është i duhuri person me qëndrueshmëri politike dhe kualitet të rëndësishëm politik. Kurse kreu i partisë agrare ambientaliste Agronduka shprehet se rivalja socialiste e Igli Carës nuk ka personalitet, di vetëm të mbjell pemë me Edi Ramën. Në faqen 3 gjeni materialin e plot. Posteri i Ramës avokati nuk ka moral, nuk lejohet një gjë e tillë në Perëndim. Zgjedhjet e 14 maj dhe avokat Gjela, fushata elektorale pa ide, PS po ironizon kundërshtarët. Në faqen 2 gjeni materialin e plot. Territorialia, Banka Botërore kritika qeverisë, reforma i përkeqësoi shërbimet publike në zonat rurale. Në faqen 5 gjeni shkrimin e plot. Apeli mos shkatrojmë rinin, Hoxha, bastet mos hapen, sjellin degradim, në faqen 11 të gazetës Panorama. Fushata Task Force për zgjedhjet ekspertët, administratën ta monitoronte opozita, në faqen 4 gjeni materialin e plot. Sot është ditë e shtunë dhe për të gjithë të apasionuarit pas botës së showbizit shqiptar, keni të bashkëngjitur me gazetën Panorama suplementin Panorama Plus, me tituj dhe informacione mbi Luizin të shumë kërkuarin në rrjetet sociale dhe kudo, gjithashtu dhe për VIP-at, nëse mund t'i konsiderojmë si të tillë, e tjerë të Big Brotherit. Gati dasma e Luiz Eilit me Kiara Titon, këngëtari propozim romantik para finales së Big Brother. Panorama Plus, Arban Osmani dhe Duart Grisha i dasm luksoze në Itali, tëftuarit VIP dhe detajet e festës. Nga faqet 13 deri në faqet 20 gjeni këto tituj. Ndërko, personaj Beatrix Ramosa ju rikthehet festave me misht e Big Brotherit, por pa Donaldin. Të gjitha këto shkrime dhe informacionet të tjera gjithashtu i gjeni në suplementin Panorama Plus të ditës sot me i cili vjen falas bashkëngjitur me gazetën Panorama. Mund të informojeni mbi informacionet apo mbi botën e panjohur të VIP-ave tanë shqiptarë që nuk e di sa e meritojnë. Këtë titull, për gjithsesi, gjeni informacionet e plota në brëndësi të gazetës Panorama në suplementin Panorama Plus. Ndërko, hapësira opinion në gazetën Panorama, atë Kola frati i hotit si atë Bernardini i visarve të kombit. Okej, nga Frano Kulli. Një tjetër opinion, sakrifikimi i veprës së parë studimore në gjuhësin shqiptare nga vullnet Django. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend. Ndërkohë ne do të shkojmë tani tek gazeta shqiptare, cilët janë titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Mediu Duka, Igli Cara shumë para me sondazhe, Sako profil i ulët. Kryetari i Partisë Republikane, Cara kandidat me qëndrueshmëri, ndryshimi është i rëndësishëm. Ndërkohë kreu i Partisë Agrare duhet të ndryruar menaxhimi i dursit. Përfaqësuesit e opozitës, kandidati i qëndrueshëm, bashkon opozitën në Durrës. Banka Botërore rrëzon reformën territoriale të miratuar në vitin 2014, përkeqësoi shërbimet publike në zonat rurale. Në faqen 2 gjeni materialin e plot. Zgjedhjet e 14 maj të Ngjela nuk ka fushat elektorale pasi s'ka ide, PS po ironizon kundërshtarët. Avokati në News 24, PS kanë zjerë një foto që nuk është e moralit politik përëndimor. Është eliminuar retorika kundërshtuese. Thirrja e Hoxhës Vladimir Kera në Panorama TV, hapja e basteve është degradim për shoqërinë. Në faqen 5, gjeni materialin e plot të mos shkatrojmë rinin me duart tona, ka thënë Hoxha ditën e djeshme. Ndërko titujt të tjerë, vrasja e biznesmenit si kaluat mirë, zbardhet dëshmia, kishte theks verjor, ishte rreth 190 cm i gjatë, si afiksova do të fytyrën. Faqen 67, gjeni dëshmit e personave që ishin të pranishëm në lokal dhe që patën kontakt në afër me vrasësin e biznesmenit 50 vjeçar në Lezhë Nikulaj. Ish kreu i KQZ-s, Balluku do monitoroj socialistët që të mos përdorin administratën kume e pakuptimt. Në faqen 3 gjeni materialin e plot. Të dhënat shkalla e punësimit, Tirana, Dibra dhe Lezhë më dobët, Berati dhe Korça më aktiv. Në faqen 13 gjeni materialin e plot.
Vendimet nga vitin 1993 deri në vitin 2013 pronat 3876 dosjet me pronarët që kompensohen sa para merë se cili në faqet 20-23 gjeni listën e plot. Ndërkohë hapësira opinion te Gazeta Shqiptare, Ministri në vendet perëndimore ka për nder të takoj një profesor në Shqipëri, profesori se takon dot një minister nga Agonezha. Dhe një tjetër opinion nga Fatos Qoqoli, kur janë bankat mirë, jemi mirë të gjithë. Këto ishin titujt kryesor të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ndërkohë, ne tani do të shkojmë tek gazeta më e madhe sportive në vend, Panorama Sport, cilët janë titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Vllaznia Tirana sot në orën 18, duel delikat për kampionët shkodranët, u janë bërë makth këtë sezon. Europë dhe titull, peshat e rënda ndezin klasiken. Ndërkohë, ditën e sotme do të luhen dhe dy ndeshjet e tjera të vlefshme për javën e 30, Egnatia Laçi në orën 15 dhe Teuta Erzeni në orën 18. Ndërkohë që nesër do të luhen dy takimet e fundit të javës së 30 të Superligës Shqiptare, Kastrioti Kuksi në orën 15 dhe Partizani Bylisi në orën 18. Ndërkohë, ish kapiteni Daiu duhet Partizan perfekt ose të blej dylbi. Ndërkohë, do të luhen ditën e nesërme dhe ndeshjet e javës së 24 të kategorisë së parë, Lushnja Dinamo në orën 15, Besauriku, Turbina, Skënderbeu, Korabi Burreli, Flamurtari, Tomori dhe Apolonia Beslidhja të gjitha në orën 15. Kategoria e parë, Skënderbeu dhe Dinamo, sforcë e fundit për elitën. Flet basketbolistja, grushtet në derbi, Dishnica, mënzin syrin pa besisht. Një fragment nga dueli që patën basketbolistet e Partizanit dhe Tiranës në ndeshjen që patën në kryeqytet, ndeshje e cila degeneroi në dhunë mes palëve. Jemi mësuar rëndom të shohim dhunën mes meshkujve, qoftë në futboll, por edhe në basketboll kemi pasur precedent në të shkuarën, por tashmë jo vetëm që nuk po ndalojmë dhunën e meshkujve, por po nështohet dhe dhuna e grave, skena të frikshme dhe të tmeshme nga arena e basketbollit. Pak ditë më parë dhe tashmë kemi një dëshmi të një prej basketbolistave në Panorama Sport. Volejbol femra Partizani thyen korçarët një fitore larg titullit. Ndërkohë do të shkojmë tani tek zhvillimet nga bota. Ndizet Milano, Pioli kërcënon Zaneti, nuk luajmë për hakmarrje në faqen 16 dhe 17 gjeni materialin e plot. Itali, Juventus, Napoli, zonja do të mësoj diferencat në faqen 14 dhe 15 të Panorama Sport të ditës së sotme. Nis presioni, Ancelotti nuk i trembet Cityt. Ej, jemi Reali, faqen 20 gjeni shkrimin e plot. Dhe titulli i fundit nga gazeta Panorama Sport për ditën e sotme, Angli barazim dramatik me 6 gola, Arsenali rrezikon kreun. Këto ishin titujt kryesor të Panorama Sport për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend. Ndërkohë ne tani do të shkojmë tek The Voice of America. Zëri i Amerikës, media, Departamentit Amerikan të Shtetit, cilët janë titujt kryesor të tyre deri në këto momente në faqen online. Shqipëria anulon hyrjen pa viza për turistët nga Rusia. Një vendim i marrë në prill të vitit 2022 parashikon të hyrjen në territorin shqiptar vetëm me pasaport të çdo vit, nga 1 maj deri më 30 shtator. SBA gjykata e lartë ruan qasjen tek pilula për abort. Ndërkohë titull tjetër, 4 vende të Bashkimit Evropian ndalojnë importin e produkteve ushqimore nga Ukraina. Shtëpia e bardh nuk ka plan evakuimi nga Sudani për të gjithë amerikanët. SBA dërgon tanke Abrahams në Gjermani në maj për trajnimin e ushtrisë ukrainase. Ndërkohë titull të tjerë, ritëm rekord i vrasjeve masive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ligjvënësit amerikan hetojnë shkaqet e tërheqjes kaotike nga Afganistani. Me gjithë rezervat, shumica e demokratëve do të votonin për presidentin Biden në vitin 2024 dhe një titull i fundit nga Zëri Amerikës, sa mirë mund të mbijetoj Evropa pa gazin rus. Këto ishin titujt kryesor deri në këto momente të Zërit Amerikës, The Voice of America, media e Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndërkohë do të shkojmë tani tek Radio Televizioni Kosovës, tek gjysma tjetër e kombit shqiptar, shtetit të dytë shqiptar në rajon në Kosovë dhe do të ndjekim titujt kryesor deri në këto momente të RTK-s online. Këshilli i Evropës liberalizimi svlen për serbët që s'kan pasaporta të Kosovës. Ndërkohë titull tjetër, Janjiç, këto zgjedhje nuk do të përmbushin vakumin institucional në veri. Musliu, serbët në veri kanë frikë nga grupet kriminale.
Një titull tjetër hovenier, pozicioni i SBA-s për zgjedhjet nuk ka ndryshuar. Dhe titulli i fundit deri në këtë moment nga RTK-ja, policia e Kosovës me plan operativ për zgjedhjet në veri të vendit. Këto ishin titujt kryesor nga gjysma jon tjetër e kombit shqiptar, shteti i dytë shqiptar në Europë që padyshim duhet ketë vëmendjen e duhur edhe në mediat shqiptare dhe ne kemi bërë traditë tashmë lajmet nga Kosova për ditë, gjithashtu kur ka zhvillime të rëndësishme edhe lidhje direkte me kolegë atje apo me specialist të fushës e ekspertizës ku ne trajtojmë temën.